Kjo ka qenë deklarata për median e Zotit Velia, e drejtuesit politik për Tiranën, kryetarit bashkisë Tiranës, i është drejtuar popullit të Rogozhinës dhe të Vorës. Se di që ka shumë punë për të bërë për para me Rogozhinën, sidomos pas tërmetit dhe pasojave që la tërmetit, do të bëjmë shumë më tepër, do të rekuperojmë humbjet të shprehur Zotit Veliaj që kemi patur nga sezoni turistik i kaluar dhe do të vijoj me projekte të tjera dhe për të gjithë ata që nuk votu Partinë Socialiste ka një mesaj, Zoti Veliaj, duke u shprehur se do ju shërbejmë të gjithve njësoj, pa bërë asnjë diferencim me të njëjtën ambicie për të shkuar punëve deri në fund dhe do të provojmë që do të vendosemi me kohë të plot me qytetarët, me të gjithë qytetarët. Për Vorën, shpreh Zoti Veliaj, nuk është se kemi lënë asnjë hapësirë për të menduar se një bashki apo një koalicion i partive të djatha mund të mundte Partinë Socialiste. Ka falendëruar kolegët e opozitës zitës, Zoti Veliaj, duke thënë që kanë bërë një fushat dinjitoze si për Vorën dhe për Rogozhinën, e ku në fund u shpallën dhe rezultatet. E ka mbyllur Zoti Veliaj me një urim për të gjithë mësuesit në ditën e tyre sot në 7 mars. Do të shkojmë tani në lidhje të drejtë për drejtë. Në Dibër është Enver Doçi. Enver, përshëndetje, cilat janë informacionet që përcjell? Përshëndetje, jemi në Kazazën numër 19 në Dibër, deri në momentin që të flasim nga 101 kuti që kanë qenë, janë numëruar 73 kuti, pa këta kuti që numërohen tani në këto momente. Rezultatet janë PS-ja 9767 vota, PD-ja 2722 vota, Shtëpia e Liris 29021 vota. Kështu 2921 vota, më falë, 2921 vota, ndërsa përsa i përket dhe një kuti e Fushqivnës, do të shkoj në Komisionin Qendror të Tiranës për arsye që ajo është dëmtuar dhe ka dhënë akord jashtë vulosur për të nisur drejt Tiranës. Ka shumë fletë votimi që janë të pavlefshme, që ka patur persona që i ka futur kryshin fletës, po ka dhe persona që kanë votuar 4 kandidatë, këtu janë 4 kandidatë, të është dhe një i LRS që ka morë dhe parlamentet që përfesim ka morë 80 vota. Dhe procesi është drejtë të përfundimit në KZN numër 19 në Dibër, dhe tani janë dikë, një është një pjesë se është një sjalu që është e pa numruar, dhe janë zonat e thella që kanë ardhur në bramë rrethores 11-12 të natës, akoma të e pa numruar një bjetë ngellën dhe rrëth 20 kuti pa nëmruar dhe dhe të dali rezultati përfundimtare dhe dhe të përcaktoj një rezultat përfundimtare në verë me këto ritme, duke patur parasyshe dhe vonesën nga zonat e thella për shkak të kushteve atmosferike. Tani kryeson është Partia Socialiste me 9767 vota, është PD-ja me 2722 vota, është Shtëpia e Liris me 2921 vota, pa këta kuti që përnumërohen tani. Nuk janë llogaritur këta, pasi dali rezultati këtyre dhe bëjmë një lidhje tjetër dhe t'i theksojmë të gjitha se çfarë se sa ka mund të cili kandidata i PD-s dhe i PS-s dhe i Shtëpisë së Lirisë dhe i PAVA-s. Faleminderit. Faleminderit Enver për informacionin. Faleminderit dhe juve. Këto ishin të dhënat për Dibrën, të dhënat më të fundit, ku kanë mbetur ende për të numëruar, ka një